ezaurim total të çështjes së incineratorëve, gjithë shpjegimet e nevojshme ndihen më të lehtësuar, unë i pari ndihem më i lehtësuar që pata mundësinë më në fund, them domun fjalën time. Tetor, ka zgjati vizita e parë e kryetarit të Bashkisë së Tiranës Serion Veliaj në SPAK. Ai u pa i qet me gazetarët që e pritën prej disa orësh, duke treguar më shumë për dëshminë e tij. Në një kohë që para Bashkisë së Tiranës opozita ishte në protest, Veliaj tha se gjatë marrjes në pyetje ka pasur një ezaurim total të çështjes së incineratorit të Tiranës. Ai pranoi se janë diskutuar me hetuesit detajet e tjera për çështjen, por që refuzoi t'i bënte të ditura për mediat, pasi do të përbënin shkelje të sekretit hetimor. Më tej Erion Veliaj nga dyert e SPAK-ut dha dhe një mesazh, por theksoi se ndihet i lehtësuar pasi dëshmoi në SPAK. Të dy kolegët hetus më kanë kërkuar që për çështje të hetimit edhe për çështje të sekretit hetimor, duke qenë se Bashkia e Tiranës ka sjell dhe disa prova të tjera, më kërkua dashamirësisht edhe për çështje etike që të mos i ndaj me gazetarët. Sigurisht do të jetë pjesë e zbardhjes së dëshmistime, po ndihem vërtet mirë që sot unë dhe ata që më duan ndihen më të lehtësuar, unë i pari ndihem më i lehtësuar që pata mundësinë më në fund, them domun fjalën time. Besoj që armiqtë e mi gjithashtu ndihen më të lehtësuar, se unë besoj që njeriu duhet gjykuar edhe nga armiqtë që bën, jo vetëm nga punët që bën. Gjatë një interviste të shtunën ai paralajmëroi se do të paraqitet në SPAK dhe do të dorëzojë të gjithë informacionet lidhur me çështjen e incineratorit të Tiranës. Opozita nga ana tjetër akuzoi Veliajin, por kryetari i Bashkisë pohoi se këtë dëshmi para SPAK e kishte pritur prej kohësh. I gjendur në një vurbull akuzash nga opozita, Erion Veliaj deklaroi se u ezarua totalisht çështja shpjegimit mbi incineratorët. Sigurisht që Erion Veliaj nuk ka përgjegjësi ligjore për drejtuesit që shkelin ligjin, dhe për këtë pjesë janë organet e drejtësisë që merren dhe çojnë në burg shkelësit, por me pjesëmarrjen e SPAK, Erion Veliaj dha një mesazh të qartë që nuk ka frikë të përballet me ligjin, dhe të jap të gjithë informacionet që i kërkohen në rastin konkret për incineratorët. Më tej Erion Veliaj ironizoi deputetët e opozitës që ishin në protestë përpara Bashkisë, kur tha se vi me Mercedes nga 100.000 euro. E ndërsa për Sali Berishën dhe Ilir Metën, të cilët e akuzojnë Veliajin, kryetari Bashkisë sfidoi duke thënë që ish kryeministri duhet të zbres nga balkoni dhe kryetari i Partisë Lirisë të zbres nga paralelia dhe të shkojnë në SPAK. Veprim të cilin ata nuk e bëjnë sepse sipas tij nuk janë burra.